shtetë e gro. Sa të kom vendus me bo një prank. Që ti ploki tem, një bo një prank. Se nga në dreqit për unë ka tut, unë ka shashtris. E bej ku më bo që kom ata këthëve. A ma shumë jo, më s'falli. Më s'ju linë se ma presh një prank unë tani. Veç këqërme, këqërme. Për siri këqërme që shkërhamë. Shpia mërë të lukë i snimë. Po që kam i bone që ta shkëtina, kini me bojë. Hajte se po shkëj, veç shumë, mus nini jo. Mus bërë një shurë. O plak! Qu, plak, qu? Ja, bo, ble. Qu, këtë me më qu të mjeko? Ku? Të mjeko me më qu në spital, këtë qu, qu? Pse që bo? Se, kur pi mshelë i sytë sens po shë? Ku, ku për njëve? Qyru bre? Qa shto vëlla, qu, hajde qu me mqu të mi, ku qu? E ku dhe vrejt e këtë fasen i kështë? Ma herë që ato i mshelë a sytë sens po shë? Hajde, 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 shtu i boga kia që. Hajde, qu, a pa mqën të mi, ku? Qy shta edhe herë? Ta shkur pi mshelë i sytë, sens po shë? Kur shë me sy më shërë, ojtë e fshima, i më dollë që s'ka? Pa që bre, sëm të mjeku së në sens për shë? O pa shas, zëtë të me thamë dhe, se a i gore për për mungë e veç me valli e gjumën. Pran, pran, po flak, pran. Pran? Mi shakëm bërpo. Pa shas, zëtë, i veç më stapo, sa që telefon, sa fata bo, sa TikTok, unë i stalë se lo. Ka me ta instalu e një fardjetë e lësë, mos me mujti me instalu më, sa të far TikTok, në izët ka bo, bë dollë TikTok. Gjese këmë ta qitë TikTok, që, këshërë. E qa për TikTok e kjo e bo qëtë? Për TikTok e këmë bo. U të atë një TikTokët? A posh kronin mo, a posh bukikët, a dika. Ma sa zëti, ma prisë gjumë në nga pak nëjësëta. Qërë e pranë, këta, për më shëri sytë s'po shëta. Unë e pranë ki një avon nga e këllë të ranë.